kur tellalli i keqes doli për të nxitur frikë dhe ankth tek qytetarët, tek familjet shqiptare. Qëllimi i tij vërtet ishte dhe është krijimi i kushteve psikologjike dhe kushteve të presionit tek njerëzit për atë që ai planifikon të bëjë për rritjen e çmimit të energjisë. Sot besoj e patë se si s'përdridhej në të gjitha kuptimet për para gazetarëve, jo si një kryeministër, por si një avokat i klientëve me cilën po ndan si plaçk Shqipërinë dhe resurset e saj. U përpoq sërish ta krahason të situatën me vendet e tjera, por nuk ka asnjë paralelizëm mes asaj që po ndodh përkohësisht në Europë dhe situatës energjetike në Shqipëri tani dhe tash 8 vjet. Edhe përpjekja megalomane me cilën jemi mësuar tashmë për të qarë hallin kalorësit pra vendeve të G7-s, 7 vendeve më të pasura të botës, për të justifikuar ato që ky ka në plan të bëjë me çmimin e energjisë këtu, në një ndër vendet më të varfra të botës dhe më të varfra në Europës, është një teatër i pështirë mashtrimesh për dezinformuar opinionin publik, pra për t'ju gënyer ju, nëna dhe babalar, të rinë dhe të reja dhe fëmijët tuaj, për të bërë që rritja, për të bërë të duket sikur rritja e çmimeve qenka e pashmangshme. Në fakt, nuk është kështu. Kjo nuk është një krizë energjetike. Kjo është krizë korrupsioni dhe keq menaxhimi me shkak dhe me plan. I keni bilancet e operatorëve të energjisë, i keni parë se si në verë shesin me çmim të ullët, energjin e prodhuar nga uji, nga burimet hidrike të shqiptarëve, dhe e blejnë me 3-4 fish çmimin, pak muaj më vonë, në tendera korruptiv, duke shpërdoruar taksat që ju ambledhin kacidhe më kacidhe shqiptarëve. E kam thënë dhe përsëris, OSHEE dhe KESH janë ndërmarje të zhytura në korrupsion dhe në klientelizm. Janë kuvli patronazhistësh dhe militantësh partije që nuk i shërbejnë interesit të njerëzve, nuk i shërbejnë interesit qytetarë. Mjaftojnë raportimet e fundit në media për të qerë maskën asaj që po ndodh në të paktën 3 tender të furnizimit të tregut të lirë apo të furnizuesit të tregut të lirë siç quhet ndryshe, ku çmimi i blerjes së energjisë është shumë më i lartë se sa çmimi i bursës. Për të tre këta tender, diferenca është afro 10 milion euro. Siç e thash dhe dje në parlament, nuk ka thatësirë, po ka një bollëk për Edi Ramën dhe hajdutët e keshit dhe të OSHEE-s për 10 milion euro të pa justifikuara midis çmimit tregut dhe sa e blejnë këta energji. Për të njëjtën sasi energjie, me çmimin e bursës ndërkombëtare do të paguheshin 29 milion euro, janë paguar 39 milion euro. Në fakt, nuk duheshin bërë fare ato tendera. Nuk duhet bler ajo energji me këto çmime në këtë kohë, nëse nuk do të ishte shitur për dy aspra në verë energjia e kaskadës hidrike shqiptare.